32 persona kanë humbur jetën mes tyre dhe disa fëmijë pasi një tornado goditi Alabama në jug të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas autoriteteve vendase, numri i viktimave mund të rritet më tej, ndërsa ekipet e shpëtimit janë në kërkim të dhjetra të zhdukurve që kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre. Ndërkohë, tornado ka shkaktuar edhe dhjetra të plagosur. Përveç numrit të lartë të viktimave, stuhia e fuqishme ka shkaktuar dëme të mëdha katastrofike në ndërtesa e rrugë, duke paralizuar edhe transportin. Operacionet e kërkim shpëtimit u ndërpren mbrëmjen e së dielës për shkak të errësirës. Sipas të dhënave të deritanishme, rreth 6000 shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike. Stuhia ka shkaktuar dëme të mëdha edhe në Georgia në fqinje. Kreu i shtëpisë së bardhë Donald Trump u bëri thirrje banorëve të jenë të kujdesshëm deri në normalizimin e situatës.